Ditën e kësaj të premte, tregëtarët e tregut industrial protestuan para bashkisë Pogradec, pasi nuk pranojnë të zhvendosen në ambientet e reja të fabrikës së shkarikeve. Jo vetëm që nuk duan të zhvendosen, por përkundrazi këta tregëtar kërkojnë nga ana e bashkisë një treg të ri ku të ketë hapësira dhe kushte të përshtatshme. Qëllimi kryesor i tyre është të qëndrojnë në ambientet ku ata aktualisht operojnë, por me një kontratë të paktën 5-vjeçare. Në shkurt të vitit 2021, tregëtarët kanë nënshkruar një kontratë 1-vjeçare me administratorin e këtij tregu, zoti Shpëtim Çollaku. Zoti administratori i tregut Pogradecit ka dhënë një deklaratë që do rashpije në një subjekt tjetër. Kjo është e pa drejtë për neve, ose tash në rashpije ka të dytë në një ndërtesë tjetër që është prapë amortizuar e mbaruar. Ne duam o të rrim aty ku jemi, siç kemi qenë, se këta po na marrin po na edhe një këtej një rande. Ose bashkia të na bëj vetë një treg të ri. Ne kemi nevojë sepse ne kemi 20 vjet atje që jemi tregtar. Tash të ngrihet ai e thot ai do të kalosh në një subjekt tjetër. Për një vit ai do thot do kalosh ti në luat të Çelës. Unë atë do ndjek. Ne jemi tregtar që kemi 20 vjet atje. Ne duam që atje të na lënë ku jemi. Ne nuk po kërkojmë as kushte, asgjë. Po vetë po i bëjmë edhe kushtet edhe të tjera. Se bie shi ne i vuajmë vetë ato pasoja. Bërë një kontratë një vjeçare me administratorin e tregut dhe për diri sa kemi bërë një kontratë, duhet të mbaroj një rajë kontratë, pasaj televizim edhe neve. Kontrata nuk kam bërë akoma? Jo, kontratën sa po e kemi bërë në shkurt dhe presim do në thënë gjerë në shkurtin tjetër që të mbaroj. Bashkia thot që ne do jemi regulatorët tuaj, do e thrasin pronarin, do diskutojmë, pasaj do të kthejmë një përgjigje. Këta nuk janë këta tregtarët, janë 102, shumë zoi për 5 apo për 6 është familja, do vim dhe do rim këtu. Kjo nuk është formë presioni, po ne e bëjmë vetëm nga zori, sepse kjo është e vetëm mundësi që neve ushqemi. Nga ana tjetër, buri me pranbashkisë Pogradec na bën me dije se nuk janë në dijenisë të tregëtarët do të zhvendosen në ambientet e reja. Situata e krijuar ku bashkia nuk është në dijeni për këto veprime dhe në anën tjetër, administratori tregu që kërkon zhvendosjen e tregëtarëve ka çuar në shqetësim dhe pasiguri të madhe për të ardhmen e bizneseve të tyre.